sjell lekët neve. Po tani pse u bëre materialiste? Ka punuar Prit pra. më këtu brenda që kemi parë se Erdhi këtu s'ka djali, lekë, po erdhi s'ka djali, Mirë, po s'ka erdhi gjë djali, që si ka zoti, punuar. dhjetë Po jo të na drejtohet neve materialiste. E ça pastaj dua ti materialiste, ç'punë ke ti? Si ti që je interes e gjen për shtëpi dhe ça s'ke bërë për interes. Gjithë rrugëtimi i saj ka qenë vetëm interes. Po Ka është bërë palë, me të Iku, shumë mbaroi, duarën, ta vetëm për gëzoj interes. interesin. Kjo morali dhe parimet. Ta gëzoj interesi, ta marri me vete, it's okay. Prandaj jemi të ndryshëm. Se s'e bëje dot, sepse s'e bëje dot. Për njeri. I qartë, o zemra ime, ky djalë ka ardhur i qartë, me ide qarta nga dikush tjetër, jo po se e nisa une. Me që e nxore E nisa unë, ola. Po jo pra se më akuzove për diçka. Tani mu më kanë ardhur pafund drona dhe parashuta, je queen, nuk ke nevojë për asnjë në krah. Vazhdo vetëm, m'i kanë dhënë mesazhet nga jashtë me u distancu nga ai dhe nuk e kam bërë se s'më ka interesu. Nuk është Kam e bërë vërtetë. atë që më S'është ka e dalë vërtetë. zemra, Kur po të erdhi e ke mesazh true nga ai? story, more, ke këtu brenda më. Ka ndodhur Po, këtu, këtu more. këtu kemi qenë Ka dhe ne. ndodhur këtu. Këtu kemi qenë dhe O ne. Lori, je Egli, bërë shumë zhurmuese, Egli. ti se feminizëm vesh mja Egli. bëri, se s'po flas me ty o goc. Kjo është e Mos u vërteta. bëje Në qoftë se bezdisur. nuk do me- Po Ivo mos u bëje Në qoftë se nuk do me qenë realiste, folim si dush. Po Ivo Lori se s'po merrem me ty o zemër, bo bo. Po ti me, du, je duke u marrë vetëm me këtë që po të Zoti, bën mos u bëje bezdisur me parë Zotin, nuk po flas me ty, mos më ngjit nga mbrapa. Po ja them o ti, ja kam Mos më ngjit nga mbrapa, më Po s'po të akuzoj për asnjë gjë, më shih punën Atëherë tënde. donte ti thoshin njerëzit që Po më e din ti, ndihmoni. oj zemër. Atëherë kërkonte ti Po e thoshin din, për kjo se ndihmoni. na jena Tani ja mirë me them. Dhe tjetra Po që po lë thoja. nam, Po lë Po thoja. nam. Ju O po Lori, Një muj, juve, një muj. juve Apo nuk ju fol del mu e pa ka s'po keqja, fole ti. juve nuk ju del e keqja që unë po mbaj atë qëndrim që kam fol me fjalë. Jam super koherente me çaj kam thënë fjalë për fjalë te darka. Kaq. Qa koherente, mo qa Natën e mirë. Ju doni që gjithë bisedat që unë bëj me të, ti dini dhe ju. Që ta kuptoni dhe ju se çfarë po ndodh. Nuk i dini. Po zemër, je libër i lexuar, Ju se dini çfarë i them unë aty. Po je libër i lexuar, më shpirt, o zemra. Nuk i rri Je O, libër i jo, se unë s'kam lexuar. marrë për ty. Ti një As që muj, vërtet do të Egli, që ti gjatë një ma muj, ndjen një fare. muj ke qenë tash, po dje që u keq kuptova që të zora atë mllefin tënd, se je mbushur plot mllef, Të po po shëmtuar. flisja mirë për ty. Dimensioni Tash më Egli të shëmtuar Tako, në botë keni një ju. muj ka qenë vajza shembull. Pastaj Egli Tako rrëshqite zemra. Zemër si juve. Një çift Po toksik. zemër, kur unë e kuptona me Egli, s'mundet me ikë kush mes me Një na çift nda. toksik. Ai Po të zemër, juve ju shëmtuar. ndaj sa herë du. Pse? Si besoni njëri Si e na tjetrin? nda për Jeni fajin burrë e tonë gru, ai s'fleni herë. kur bashkë, Si e na s'besoni nda njëri për tjetrin. fajin Qa me boj to- zemër? Si Na e jena mi tjetër ndarë qysh një në për fajin shtëpi. tonë në shtëpi. Vje keq Po shumë mos e zemër. merr Vje keq mos e shumë. merr Shumë vje këtë keq shpirt. lavdrim për Po vetë, zemër, vje lavdrim për keq. veten se Ju s'e ke bëni bërë gocë, ndonjëherë ti. Një gocë ju hini.